Pe e tjetër për këtë. Po ato shpenca do të meshkuj. Po ato vëllai që ai tjetër ta vazhdoi jash. Po ato janë meshkuj o vëllai, nëse pëlqen jash tjetër të çka më thon. Se s'ma ka thënë. Nëse se afat një mashkull, për shembull kësajna, atë e pyetin. Nuk ka thënë gjoj se ka unë me Elizabetën e kemi lot vazhdojmë lidhjen jashtë. Po ishte për çdo gjë. Kalon parë. I ka thënë hajde shkruaj me folin. Me kafe, për kafe. Un pi kafe me të gjithë. Me pi kafe. S'kam thënë që e, pim kafe me fol për lidhje, se kam thënë herën këtë gjë këto. Po e zemë, po pse s'm thuti muve që ti me xhelën do vazhdosh jashtë? Kush e më kush ç'a xhelë më çau kjo, seriozisht. Kush jam unë? Ato e shoh që kam shpreh po çim. Thuj, po patë më vazhdo jashtë me dikë këtu, më thuj mua, kaq, zbohet, haj në pafshim, un pun tim, ti pun tante. Xhela ka po për ta provokuar. Ka provokime këtu, ka provokime. Zbohet me person që duhet. Mos për ti, që neve të dëgjojmë ta, kemi kaq larg. A vase mrave me pistolet? Vete! Pau! Ma, gjusë edhe nga... Në alem, bërë... Për pak ishe ta gjutë në vend këtë që e lesa ka të lotë... Ti shik, tani, fërë qik me qësi, mos bërtet... Tani, unë po flesë me qësi, ishe në bushi... Vashdo atë thuje si ndodhe... Zonje të ashur... E kam me bërtet, tani, për zote... Po, shumë sërëzisht e kam me dhonë... Zonje të ashur... E dashur e gjatë... E dashur e Elizabeth... Për qa hika une për jatjesh... Për qa hika, une për qa hika... Une ula... Edhe në gjova të folato, Leo, Gjelo edhe Andreja. Edhe thani, ju tash, na tre këna më shku këna me thire Elizabetën kur dalim. Për qa u qova unë për divanit, zem? Tani, Elizabet, unë e kam shumë sërëzisht. Isha aty, edhe tha Leo, do të trot që ti tha. E thonë sërëzisht. E dit, do të trot që ti tha, unë e kam shumë, pa tha që kjo tha, ka ndjenja të sakta, tha, për Elizabetën, tha. Kusht tha? Edhe kjo, Leo tha gjasëm për Gjelin. Edhe tha, ne kemi të 3%, tha edhe Andrea të 3, tha, po mua beti, tha, nuk ja kemi shfaq, për arsye, tha, si Andrea o smu në sota, se sot e kishim losi dita, edhe do prej. A, të 3 për herë e kishë të dinon? Për të pra. Dë 3 për në herë! Tani, ti për bosh këtu, të përësish që të bomu, që pa im? Po jo, kjo s'ka faj me shku të konë fajnë këdoll. Po ti kjo do bindë provokimet me shku i gjirë. A karoj, ju. A ma, s'duhet bindë. Dhe sa të duma caro kuj dhe unë e urej. A karoj, ju. Ti s'duhet bindë provokimin asë një një asë ushim e më kërku mu logaritë. Po pëse do bishë të provokim? Për ty asë një shpikim tani, me këtë si fol të një, du asë shpikim. Se do bindë kjo provokim, se dun me shku i te. Po jo, s'duhet bindë provokim. Edhe kjo di thot. Unë këtej përqej kësaj që s'bim provokim, edhe t'ja boj qarta, që ato e bojnë me shaka, për shemë... Jo, ja së shaka, se njerë, dy e tre e po shakaja. Po ja thana ta, që me të themuna? Që të themuna, një sekund, do të themuna, do të themuna. Kur ato, do të boj shaka me këte, e ka në ullje për këte, se janë të ullë, dhe tu e shpërzu, që gjasë me përqej unë ty. Po shansin dhe jasë në shansë, po shansin dhe jasë në shansë. Ora i 100 vjeta mund kemë përqej për mua, di unë se të kësë. Tia, ke fol gjo me Gjellon, jo, Gjellon sa herë, jo farë, asë njërë mjetë ti me s'kam folë më të këtë të mizita. Një herë, prej ta të shpegjumë pjesën Gjellës, një herë kemi qenë ke kjo dhoma urë që u bënë një shakan që ishe në ti, dë martohë shë mu, thalë, kontekstin e shakas. E para, e dyta, po të nëse, masarohë kë gëzime. E para, e dyta ishe ku ishte... Fut të fishë, në e zemë. E cërcon, ishe ata fishën e fut e pra. Ta ishe ta fos, kush fish? Hiqe ja, gjithmonë hiqe fute, se e kështë në vushon. Oke. Jo, prita një të përlo, në të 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 Se ma saron nga nervat, atësaros, dhe të pysë ty, pas një këtu me përqiu një robë, me vërtet, jo ty që së të pysë, pas një onin se pysë.